Vetura që duket si fluturojnë, është dukuria që në mënyrë permanente i shoqëron rrugët e gësivarit dhe jo vetëm. Në këtë formë, shumë të rinjë vazhdojnë të përdori rrugët, brenda dhe jashtë vendbanimeve për të bërë gara shpejtsie. Ky fakt është të këthyër në një shqecim serios për organet e rendit, ndërsa rajziki lartë për sigurin e pjesë marësve në komunikacion. Për jedhoj, policia ka shtuar aksione që kam për synim parandalimin e kësaj dukurie të rrezikshme që po shoqëron rrugët. Në, në kuadrë të aktiviteteve të vazhdueshme të ndërmara nga sektori i punëve të brendshme të tof, për regu dhe sigurimet madhe në komunikacionin rrugor, dje nga ora 16.00 dhe në orën 20.00 është kryer aksion kontrolu e si shpecis, Gjatë kontrolit janë zbuluar dhe sankcionuar gjësej 21 te kalimet të shpecis maksimale të lejuar jashtë vend banimit, nga të cilat gjasht drejtuas kanë te kaluar kufirin e shpecis me mbi 7-10 km në orë, 7-10 shofer për 50-70 km më shumë dhe të tjerët kanë bërë shkelje më të vogla sa të të lartë përmendurat. Gjatë kontrolit janë sankcionuar edhe 22 të i kalimet të shpejtsis në vend banim, nga të cila 12 drejtues automjetesh kanë te nga 30 dheri më 50 km në orë, si dhe janë sankcionuar edhe 12 lojet të tjera të shkeljeve në trafik. Drejtuesve kundër vajtës të automjeteve u janë përgatitur gjoba më vlerë prej 25 deri më 400 euro në denar, ndërsa ata më të shpejtët do të përballen me pezullim të përkohshëm të patent shoferit nga 3 muaj deri më 1 vit, thon nga policia. Sektori i punëve të brendshme të tove dhe një herë apelon tek drejtuesit e automjeteve që të mos vozisin shpejt. Gjithsesi, shpejtësinë ta përshtasin sipas kushteve të rrugës sepse vite me radh ka qenë kryesisht shpejtësia e papërshtatur si arsyeja numër 1 për numrin më të madh të aksidenteve në trafik.